hatri i njëri tjetrit. Ai ishte nga Meka dhe quaj Abdullah Kureishi. Ishte i martuar me një grua që ja binte në majtën hundës, njëri shpirt lig edhe grindavece, megjithatë, ai e duroi për 40 vite me radhë. Kur gjërat arritën aty ku nuk mbanin më, Abdullah Kureishi e la Mekën dhe mori rrugën e shkretë të Tirës. Në shkretë të Tirë u takua me dy eremit, njerëz të Zotit, të cilët merreshin vetëm me adhurim dhe meditim. Ai u ul bashkë me ta, duke përmendur Zotin dhe duke lexuar Kur'an. Ishte traditë e arabëve aso kohë që të mos e pyesnin mikun mbi identitetin, veç se pas tre ditësh. Kur erdhi koha e vaktit të drekës, njëri nga eremitët i tha tjetrit: "Lutë Zotin që të na furnizojë me të mirat e ti sonte." Kështu ai nisi të lutej me përgjërim. Pa kaluar disa minuta, dikush trokiti në portë dhe solli ushqim. Të tre hëngrën dhe ushtrinë të flenë. Ditën e dytë ishte radha e eremitit tjetër që të lutej për të ngrënë. Pa kaluar disa minuta, trokiti dikush në derë dhe solli ushqim. Ditën e tretë, dy eremitët i than Abdullah Kureishit: "Sot është radha jote të lutesh që Zoti të na furnizojë me ushqimin e darkës." Abdullah Kureishi u mendua pak. Ai ishte një njeri me gjunaje dhe ishte e pallogjikshme që Zoti t'ja pranonte lutjet. Prandaj kur nisi të lutej, tha me zë të ulët: "O Zoti, na furnizo me ushqim sonte për darkë, për hatër të këtyre dy njerëzve të mirë, besimtarë dhe të ndershëm." Në çast troket dera dhe sërish vjen dikush me ushqim të gatshëm për darkë. Dy eremitët u çuditën dhe e pyetën: "Si ju lutet Zotin që ta pranoi lutjen kaq shpejt?" Abdullah u përgjigj: "Pasha Zotin, nuk jam lutur që të na furnizoj me ushqim, vetëm se për hatrin tuaj dhe të devotshmërisë tuaj." Mandej Abdullah Kureishi i pyeti: "Po ju të dy, si ju lutet që na erdhi ushqimi dy netë rresht?" Dy eremitët i than: "E lutëm Zotin që të na furnizoj me të mirat e ti për hatër të Abdullah Kureishit, i cili e duron të shoqen e ti të ligë dhe grindavece për 40 vite."